administrata doganore realizoi planin e të ardhurave për muajin tetor 105%, duke arkëtuar 13.224.000.000. Por llogaritë doganave opozita i bën ndryshe, jo vetëm që nuk ka tejkalim sipas ish zëvendës ministrit të financave Rushaj, por ka mos realizim të planit me të paktën 11 milion dollar më pak. Me aktin normativ, qeveria Rama e uli me rreth 15% parashikimin për të ardhurat doganore. Zdo të thot kjo, me gjithë se plani si pas qeveris është realizuar në masën 105%, në fakt, nga dogana mungojnë 1.1 miliard lek, apo 11 milion dolar nga parashikimi që ne kishim, apo që qeveria Berisha kishte për doganën. Është as më shumë, as më pak, por vetëm 90% e planit të qeveris Berisha. Por këtë demokratët e shohin si të keqen më të vogël, pasi kontraktimi Crown Agents për menaxhimin e doganave sipas tyre është një ndër aktet më të rënda në kontinent. Për vërtetimin e kësaj ata thanë se kanë fakte të forta, por publikimin e tyre e kanë lënë për të dielën.